Po mendoj që vetmja e mirë është që nëse ai pranarën e do duaj, sepse u deklarua sot që është i vullnetit të mirë, që të dëshmojë në favor të gjithë të akuzuarve në gjykatën speciale dhe besoj që secili avokat që ka klient atje, duke përfshir prej zotit Hashim Thasi deri te Pjetër Shala, po i përmeni në kronologji kështu mos i përmeni gjithë me emra dhe me mbiemra, secili në rastin e tij do duhet të aftonte këtë gjyqtar, këtë ish-kryetar të gjyqtarëve të Ulexit që të dëshmojë në gjykatën speciale dhe me këtë do të vërtetoj posaçërisht ajo që ne thuja se gjithë e dinim, që dëshmitar të caktuar, ndoshta jo të gjithë, të cilët ishin të mbrojtur, të cilët dëshmonin për krime të supozuara, të cilat kur nuk kanë ndodhur nga ana pjesëtarëve të UÇK-s, janë joshur për jetë më të mirë në shtetet evropiane, janë joshur edhe me pagesa të ndryshme dhe me benefite të ndryshme, gjë që ai do duhej t'i thotë para gjykatës speciale dhe kjo do të ishte ajo që më e mira që gjyqtari Malcolm Simmons mund ta bëj në vitin 2021 dhe tutje. Mendoj që paksa është problematike besueshmëria e tij për shkak se këto ai ka pa në kohë prej vitit 2013 dhe tutje, ku ka qenë kryetari i gjyqtarëve të Ulexit dhe në bazë të asaj që dëgjuam sot ai nuk i ka bërë edhe shumë publike ato parregullsi, gjë që është edhe më e keqja, që ai e thot dhe ne nuk e kemi ditur deri më tani, deri para një kohe që edhe lante profitit të lartë të pjesëtarëve të UÇK-s për raste të supozuara të krimeve të luftës janë diskutuar me palën armiqësore me prokuror të Serbisë.